Me vizitor? Me vizitor shumë mirë që nga viti 2014 është atraksioni kryesor për vizitë në Prishtinë. Pavarësisht që nuk kemi shumë muze në Prishtinë, është atraksioni kryesor sipas faqes së njohur ndërkombëtare turistike TripAdvisor. Edhe vizitohet mjaft shumë, dikon 80% e vizitorëve turistëve i kemi të huaj, 20% vendor dhe është mirë që këto 5 vite fundit të diaspora ka fillu shumë të vizitën muzeun. A pasurohet ku paskohe? Si është mundësia për me u pasuru me qësane dhe të reja? Muzeet në përgjësi, dhe më thonë, materialet i kam bledhur qoftë për mes stafit profesional në teren, po një pjesë e madhe eksponatën blidhen edhe ose dhëron nga njështë të bullnet të mirë, edhe fatmirësisht në këto 4 vitë të fundit shumë shëtarët Kosovës kanë dhuru edhe kanë pasuru muzeun në eksponate dhe me gjarët të tyre që kanë pasur personale.